Këto vetura po kthehen pas. Shoferët e tyre nuk dëshirojnë të rrezikojnë makinat e tyre dhe nuk kalojnë mbi ujin që është grumbulluar. Situatën ngjashme krijohet çdo herë që ka rreshje në rrugën që lidh vendbanimet e komunës së Sarajt me autostradën shkurtë tokë. Je çatit me kerrën edhe prishët kerrën. Ka shkëtu në herë ndonjë problem me veturën? Jo. Po, që për momentin shkëta me veturën tëmë unë. Që mos shkaktu shkaku i rrugëve për momentin. Shkëm mekanik ta marrëm rrobën e kerrën. A lidhet çdo herë ujti këtu kur vjen? Çdo herë. Çdo herë sikaj që mos sikaj ona tjetër. Po ka kjo ona është pak halama rrezik se ka ona tjetër, se ka ona tjetër pak mund dalësh në krahin tjetër. Kurse ka kjo ona është katastrofë. Për komunën e Sarajt është katastrofë. Si nuk që s'në ka përci, duhet që kujnë Sarajt, s'mund ka përci. A i shkakon diska probleme në vetur? Si jo, e ndalëm veturën. A rritet këtu në stop kjujti apo veç? Në stop është kjujti, përre, kur ka shi. Unë jom i Tetovë, s'kam... Si këtu si në Tetovë, kretë janë njësëj. Disa shofer me vetura më të mëdha e kalojnë ujin, por thonë se edhe atyre u rrezikohen automjetet. Edhe huji këto ketë motora mu se di këto shkabojnë këto shka janë u shtetë apo zerë më asërarit punës edhe t'in zonë peshki këto zerë. Ka raste kur përshka këtë reshjeve të dendura, hyrja dhe dalja në autostrat blokojnë tërsisht. Për këtë shkak, qytetarët detyrojnë të bëjnë rrugë më të gjatë për të arritur në destinacionin e tyre. Ata bëjnë thirrje që autoritetet të gjenë zgjidhje për këtë problem. Apel të marrën masa urgjente, taksat në mirën, pagujtëm atë putarinën, e pagujtëm që për këtë tim, që këta paguj kërën 2.000 euro këmë të dënim. Që kjo është apeli? Apeli duhet të japin sëjtë, jo vesh votat lipin. Po, se kur është e punaj votave, vajnë votat. E bëjnë Paris. Ose shumë, me të vërtet është një gjokë katastrofale.